Në këtë moment do të kemë një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Daniela Maloku nga Selia e Partisë Demokratike. Daniela, të përshëndes, çfarë është duke ndodhur pikërisht në Selim Blu? Atëherë Migina, janë orët e fundit kur Partia Demokratike, por edhe forcat e tjera politike kanë afat për të dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listat me kandidatët për deputet. E tek sa na ndajnë pak kohë, kryedemokrati Lulzim Basha ndodhet në zyrën e tij duke i dhënë, le të themi, lustrën e fundit listës së kandidatëve për deputet, me cilat kjo forcë politike pritet të garojë në zgjedhjet e 25 prillit. Fakt Migena, mbetet e qartë ajo se çfarë do të prezantojë Partia Demokratike për qarkun e Tiranës, duke patur parasysh që lista fituese e këtij qarku është gati-gati jo surprizë tashmë, për vetë faktin se ajo do të kryesohet nga Lulzim Basha, ndërsa në listë do të përfshihet ish kryeministri Berisha, por edhe tet drejtuesit politik të qarkut të Tiranës, Jurita Tabaku, Albana Vokshi, Grida Duma, drejtori fushatës Alfred Rushaj, por për herë të parë do të garojë edhe kreu i forumit rinor të Partisë Demokratike, zoti Belind Këlliçi. Sigurisht që në pjesën fituese të listës së qarkut të Tiranës do të jenë të përfshirë edhe aleatët e kryedemokratit Lulzim Basha, siç është kreu i Partisë Republikane, zoti Fatmir Mediu, kreu i LZK-s Dashamir Shehi, por edhe kreu i PDU Shpëtimi Idrizi, i cili ka kërkuar një vend të sigurt në listat e Tiranës edhe për Mesila Dodon, e cila është pjesë e le të themi partisë së tij. Ndërkohë, për sa i përket qarqeve, Migena, tashmë të sigurt janë vetëm drejtuesit politik të 11 qarqeve të tjera, pra të gjitha emrat të cilët kanë drejtuar fushatën e Partisë Demokratike, por nuk dihet nëse ato do të kryesojnë listën. Pra sigurisht që do të jenë pjesë e zonës fituese të listës për kandidat, por nuk dihet nëse zoti Basha do t'i besojë edhe drejtimin e listës së Partisë Demokratike në qarqet ku ato janë aktualisht edhe drejtues, le të themi, të qarqeve. Surprizë në fakt janë disa emra të ardhur nga shoqëria civile, por jo vetëm, që kryedemokrati Basha synon që të përfshi në listat e kandidatëve për deputet si propozime këto të ardhura edhe nga baza. Kemi ndonjë emër konkret, Daniela, në lidhje me këto propozime nga shoqëria civile? Po, këtë po thoja Migena, në fakt në përmjet një procesi të nisur që në 25 qershor të vitit të kaluar, kur antarësist së Partisë Demokratike i lindje e drejta për të propozuar emrat me cilat kjo forcë politike do të garojë në zgjedhjet e 25 prillit, mund të përmendim ndër emrat më të lakuar Flutur Açka në qarkun e Elbasani, që do të garojë sekretari të përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotit Gazmend Bardhi, por edhe emrat të tjerë si aktori humorit Julian Deda në Shkodër, megjithëse nuk dihet nëse emri i këtij të fundit do të jetë në zonën fituese të listës apo do të jetë në pjesën fundore të listave të kandidatëve për deputet, por edhe emrat të tjerë siç është edhe gazetari Mark Marku, i cili tashmë drejton fushatën politike, pra në qarkun e Lezhës, ndonë se ky i fundit kishte deklaruar më herët se nuk synonte të ishte kandidat për deputet, ndërkohë po ashtu, për herë të parë do të garojë në zgjedhjet e 25 prillit edhe zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Zhupa, e cila pritet të jetë pjesë e listave të kandidatëve për deputet në qarkun e Vlorës. Ndërkohë risi do të jetë edhe emri i zotit Koduzit, paktën kështu flitet që emri i zotit Koduzit do të jetë në pjesën përbërëse të listave për deputet në qarkun e Fierit. Në fakt, këto janë disa nga emrat më të larkuar nga Partia Demokratike të ardhur nga shoqëria civile, por më herët baza e Partisë Demokratike kishte propozuar edhe emrat të tjerë si analisti Agron Gjekmarkaj për qarkun e Lezhës, por edhe emrat të tjerë si futbolisti Andi Lila për qarkun e Durrësit, pavarësisht se le të themi nuk është zyrtarizuar asnjë prej këtyre emrave ende, ndërsa pritet që në orën 20 të mbrëmjes të mblidhet edhe kryesia e Partisë Demokratike për të finalizuar listën e kandidatëve për deputet, që me shumë gjasë do të dorëzohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në limitet dhe në minutat e fundit të afatit, kur edhe do të përfundojë, pra rreth orës 12 të mbrëmjes.
Mishdhe atë ende, le themi ashtu si kurse është kristalizuar për pjesën e listave të Tiranës se ku do t'jenë të pozicionuar aleatët e Krye Demokratit Basha, është në me interes të shihet nëse ky fundit ka plotësuar pritshmëritë e aleatëve edhe në qarqe të tjera. Ajo që dihet është që Zoti Agron Duka i PAAS do të kandidojë në vendin e dytë ose të tretë në qarkun e Durrësit. Ai vetë ka deklaruar që do të kandidoj i dyti në listën e Durrësit, megjithëse të pritet edhe zyrtarizimi nga ana e Krye Demokratit Basha, ndërkohë nga ana tjetër për sa i përket aleatëve, Nard Ndoka pritet të bashkohet listës së Shkodrës, ndërsa në Vlorë pritet që të garojë Vangjel Dule, por edhe Artur Roshi i Ballit Kombëtar, i cili erdhi, le të themi si surprizë, mbrëmjen e 23 shkurtit në koalicionin e udhëzuar nga Partia Demokratike që udhëzua në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, po ashtu në limitet e fundit të afatit kohor të vendosura nga ana e institucionit të administrimit të zgjedhjeve. Në fakt, po ashtu me interes është edhe emri i Salisheut Migena Alati, motori të Krye Demokratit Basha, i cili le themi prodhoi edhe debatin publik pas largimit të Bamir Topit, i cili nuk pranoi që të ishte në koalicion me Lulzim Bashën, ndërsa ky i fundit, pra Salisheu, mori edhe drejtimin e FRD-s. Po Migena? Se i takon pjesës aleatëve, Danila, me interes është mënyra se si janë renditur, në cilin numër, jo vetëm ata që udhëheqin partitë atyre, por gjithashtu njerëzit me cilët kërkojnë të përfaqësohen në listën e Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ndryshim. Mirë, do të na duhet presin të paktën 1 orë 40 minuta për të mësuar se kush do të jetë vendimi që ka marrë Lulzim Basha se takon listave të Partisë Demokratike dhe diçka më pak rreth 1 orë 10 minuta për të mësuar ato të Partisë Socialiste. Sigurisht do të kemi edhe komunikime të tjera bashkë. Tanira, faleminderit shumë për gjithë shtrimin e informacionit që përcollën në këtë moment drejt për së drejti nga Selia Blu.